Demokratët protestojnë përpara zyrës së Partisë Socialiste në Sarande, duke quajtur atë një sken krimi. Kjo protest vjen si pasojë e skandalit të ish aktivistit të Partisë Socialiste Agroncane, i cili kërkonte një qytetare edhe të bijes favore seksuale në këmbim të një vendi pune. Qytetarët kërkojnë punë, ai u ofron shifra. Qytetarët shkojnë në zyrat e punësimit, këta i kërkojnë para, i kërkojnë favore seksuale në këmbim të punës. Më të rëndë situatën e bën që këta oligark pasi e kanë kryer veprimin, kërkojnë të stigmatizojnë dhe të fyejnë qytetaren e cila pati kurajon që t'i denoncojë, ashtu si shumë qytetarë të tjerë, për shkak të frikës dhe të terrorit, nuk arrin ta bëjnë.